Adem Demaçin Allahi e pastë falë për këtë punë, ai nuk e ka kundërshtu fenë. A je sigurt? Unë e për veti s'e kom ni. Ai me pas kundërshtu Allahi e faltë se keq o. Me kundërshtu fenë, ai njeri, sa të dush trim e mençëm me më luftu. Ke nejtë me Adem Demaçin një herë? Po. Po. Lum Haxhiu e ka pru pej Suedisë në Zvicër, e kanë ardhë kanë nejtë te unë, tani kanë shku nëpër do klube, në 96-in, bëjshin thirrje pregaditnu për luftë, se ka me u bo lufta, mm. njerëzit s'e kuptojshin. Edhe ki taku, domethonë, a? Hmm? Domethonë, e ki taku e... Po, ja, po, po, kum nej. Edhe këtu në Prishtinë kum nej me tonë. Bile pej Prishtinës, Bellinzonë, ka nërë lib, do, do revista e ka pos, i pështelke, mali, zmon li Bellin, sot i ka më të revistë që mi ka gju pa të atem. Mm Pra, te oda jote ka me lexu edhe për fe edhe për atdhe. Po. Krejt i ka, a? Kush do me lexu? Jo, edhe kasetat video 100, 1000 kaseta e kam të luftës që kum incizu se unë luftë që më konë këtu, më konë në jashtë. Mm.